Në çdo duel publik me presidentin Ilir Meta, kryeministri Edi Rama ka qenë dhe është përherë një hap para tij duke ia zgjesuar çdo skenar që ka bërë veçmas apo me Sali Berishën për ta denigruar, dëmtuar e rrëzuar nga pushteti. Fakti që Rama i ka djegur çdo kartë Ilir Metës duke mësuar çdo gjë që ai skenon, nuk lidhet me mitin hyjnor të krijuar për të nga ministreshat sikur ka një shqis të lindur teleskopike, me të cilën i lexon mendjen Ilir Metës duke hedhur fall apo duke parë hyjet nga surreli. Është një yll në tokë që i dërgon paraprakisht Edi Ramës sinjale satelitore për çdo lëvizje që mendon e çdo skenar që Ilir Meta bën, si kundër Ramës ashtu edhe kundër ndërkombëtarëve duke i djegur çdo plan ende pa nisur zbatimi. Aq përpara është sa shpesh në parlament, në konferenca shtypi dhe në mediat e tij, Edi Rama ka paralajmëruar dhe piknikët që ka bërë në përmale, banketet me trafikantët, pazaret me Sali Berishën dhe personat pranë Ramës që kanë shkuar natën në Presidencë dhe Lalz. Fillimisht Ilir Meta mendonte se e spiunonin gardistët e familjes, por ylli që ka në presidencë i tha se e spiunonte sekretari Alqi Blako, të cilin e largoi dhe krijoi bindje, ku Rama e emëroi Blakon drejtor të Agjencisë Kombëtare të Ujëra Mbetjeve dhe më vonë deputet. Mirpo spiuni është vetë ylli i madh siç e quajnë në grupin e afërt presidencial dhe personal të Ilir Metës, i cili është i afërt familjari një ministri të rëndësishëm nga Gjirokastra përfshirë në interesa të shumta me pushtetin Rilindja. Nëpërmjet këtij ministri, ylli i çonte dhe i çon Edi Ramës çdo informacion, prandaj Rama e ka ditur paraprakisht se kur Meta e Berisha takoheshin në Lalz dhe Gjakov dhe çfarë planesh bënin. E dinte cilët ligje nuk do dekretonte Ilir Meta, madje para se të bëhej dekreti i rrëzimit, Rama merrte argumentet kundër dhe dinte emrat e juristëve jashtë presidencës që i bënin relacionet. Deri më 2013-ën, kur punonte pranë Sali Berishës kryeministër, ylli çonte çdo informacion te Ilir Meta pa çka se ishin bashkë në pushtet. Prandaj atëherë Ilir Meta mësonte çdo gjë dhe ishte një hap para Berishës, spiun lëk që vazhdoi deri më 2017-ën dhe kur ylli ishte pranë Bujar Nishanit. Për këtë shërbim ylli nuk ushua as gjatë presidencës së Ilir Metës, madje shkëlqeu më shumë, por këto 4 vite me spiunime kundër këtij të fundit e në favor të Edi Ramës. Për të mësuar emrin e tij, po themi dy fakte. Ylli dhe Ilir Meta kanë të përbashkët punën në presidencë, ndërsa të njëjtë kanë vetëm datëlindjen më 24 mars. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.